Gjysmë milioni njerëz në ditë po infektohen me COVID-19 në Kinë, ka thënë një zyrtar i lartë shëndetësor në kushte anonimati, citojnë mediat ndërkombëtare. Sipas CNN-it, në dhjetor janë 250 milion raste me COVID në Kinë, por për shkak të censurës, valja infeksioneve nuk po pasqyrohet në statistikat zyrtare. Në për gazetat vendase, ka pasur raportime për të infektuar me COVID, por rastet kanë qenë të pakta sipas tyre. Kjo val infektimi në Kinë, edhe pse është më e butë se varianti i parë i koronës, ka ardhur pasi giganti aziatik hoqi dorë nga politika zero COVID. Kina hoqi dorë këtë muaj nga shtyllat kryesore të strategjisë së saj zero COVID, izolimi i menjëhershëm, karantinat e gjata dhe kufizimet e udhëtimit, duke e afruar strategjinë e saj të kontrollit me shumë vende në perëndim. Deri më tani raportohet për 8 vdekje për shkak të COVID-it, por ka dyshime se numri mund të jetë më i lartë, edhe pse virusi nuk është shumë agresiv. Më shumë se gjysma e popullsisë në Pekin dhe Sichuan janë tashmë të infektuara, sipas Financial Times. Por një lajm i mirë ka ardhur nga India, ku shkencëtarët atje kanë marrë patentën për vaksinën anti-COVID që merret nga Hunda për të mos përdorur më gjilpërat.